Një ditë e veçantë dhe plot surpriza ishte kjo e hënë për fëmijët e qendrës komunitare multidisiplinare. Klubi Partizanit organizoi një festë speciale në kuadër të krishtlindjeve dhe vitit të ri për fëmijët e familjeve në nevojë në kryeqytet. Vogulushët patën mundësi të shikonin ambientet e kompleksit Partizani, ku zhvilluan edhe një mini ndeshje me lojtarët e skuadrës, ndërsa bën fotografi me idhujt e tyre. Gjithashtu klubi serviri një drek festive dhe shpërndau dhurata për t'i dhënë ngjyra të tjera festave për këta fëmijë. Kapiteni Partizanit e Neo Bitri u shpreh se është një nisëm që duhet përgëzuar, pasi këta fëmijë kanë nevojë për mbështetje. Është një diçka që ne kemi bërë sa herë Partizani, këto lloj festash fund viti i ka organizuar gjithmonë. Është e nevojshme ta bësh sepse edhe fëmijët në nevojë duhet të ndihen afërmitet, sepse edhe ata janë njerëz që ka nevoj për secilin nga ne. Po, Partizani do vazhdoj të bërë përsëri këto lloj eventesh, pasi është një familje që i mirëpret të gjithë. Edhe normalisht është diçka që është një gjest mjafti bukur, ku mendoj se edhe Partizani, po edhe shumë klube të tjera mendoj se duhet të organizojë këto lloj eventesh. Mendoj se duhet të organizohet sa më shpesh këto lloj festa, sepse si thashë më parë, këtë lloj një fëmijë është njerëzit ka nevojë për afërmitetin e çdo kujt nga ne. I lumtur u shfaq edhe trajneri Giovanni Colella, i cili tha se fëmijët janë e ardhmja. Una volta tanto non parliamo di calcio. Paktën për një herë të vetme ne do të flasim për futboll. Una bella giornata di festa. Është një ditë mjaft e bukur, një ditë festive. Sigurisht po jemi të kënaqur që edhe bota e futbollit pra është i vjen në ndihmë dikujt. Penso sia importante che tutti quanti, a cominciare da questi bambini, passino dei buoni giorni con le loro famiglie. Mendoj pra që të gjithë, pra të gjithë këta fëmijë që kanë qenë sot prezent, por jo vetëm këta, por të gjithë fëmijët e tjerë të kalojnë mjaft mirë këto festa të fund vitit në familjet e tyre. E quindi da parte mia, da parte dello staff, faccio gli auguri a tutti. Buona fine anno, buon inizio, si dice in Italia. Nga ana ime dhe nga ana e gjithë stafit dhe lojtarëve, ju uroj të gjithëve gëzuar festat e vitit të ri. E buon inizio del mercato, visto che vi piace così tanto. Dhe një nisje e mirë mercatos, me që ju pëlqen mercato. Quando c'è il mercato tutti sono contenti. Kur ka mercato të gjithë janë të kënaqur. Credimi, anche se noi avessimo vinto il derby sarebbe bella lo stesso. Non mi conosci. Non c'entra niente questa col calcio. Nuk do ta përgjigj këtë ditë sotme, e cila është vërtet një ditë shumë e veçantë. Sarebbe stata bella lo stesso. Do të ishte sërish shumë e bukur, edhe nëse nuk do të fitojë derbi. Të gjithë urimet e mia shkojnë për gjithë kundërshtarët, për gjithë tifozët, tan tifozët e tifozërit e skuadrave të tjera. Pra, jemi në ditë festive të fundvitit. Një nisëm për t'u vlerësuar nga klubi Partizanit, që gjithmonë i qëndron pranë fëmijëve dhe duhet të ndiqet edhe nga klubet e tjera të superiores.